Horoskopi për nesër e diel 20 dhjetor 2020. Dashi, keni kujdes në ditët në vijim në lidhje me shëndetin tuaj, sepse ndjeni të lodhur. Në dashuri me gjithatë, çiftet në krizë duhet të tregojnë kujdes, por nga e shtuna hyje do të kthehe në favorin tuaj. Demi, nesër do ta keni mendjen të zënë me punë, por mos harroni krishtlindjen. Në dashuri do të jetë një ditë me fat, por nëse keni ndonjë problem si çift, mos I shtyni diskutimet. Binjakët, afrojeni të dashurin tuaj ndërsa takimet rastësore favorizohen. Disa janë duke harxhuar para, në fund të fundit ka pasur disa shpenzime. Gaforja, nesër mund të jetë dita shumë e lodhshme për sa I përket humorit. Do të keni probleme dhe diskutime edhe në punë, ndërsa në dashuri lërini gjërat të rrëshqasin mbi ju. Luani, keni yje të rëndësishëm përveç në dashuri ku ka dhe dyshime. Beqarët janë në një periudhë tranzicioni. Jo të mirë, sidoqoftë takimet e rastit preferohen dhe madje fundjava premton surpriza. Tigjeresha, hëna ndihmon në një rikuperim të mirë psikofizik. Është një ditë e mirë, por në përgjithësi ky fund dhjetori është I favorshëm për të gjithë ata që kanë përjetuar një situatë të këndshme. Peshorja, hëna ka hyrë pozitivisht në shenjën tuaj. Në punë bani larg njerëzit që nuk e meritojnë, ndërsa të dashuruarit kohët e fundit do kalojnë një ditë perfekte. Akrepi, nëse jeni beqar, shkoni në ahengje, rini me njerëz, shkoni në palestër. Venusi ka një aspekt që nuk është I lehtë për t'u menaxhuar dhe për këtë arsye rrezikoni të vini në provë ata që janë përreth jush. Shigjetari, Jupiteri ka ndryshuar shenjë, por muajt e fundit duhet të kishte sjellë një lajm të mirë ose ndryshime të papritura. Fundjavë dobishme për dashurinë. Britçapi, jeni nervoz, por e shtuna do të jetë më mirë. Në dashuri mos marrveshjet mund të lindin. Mos merrni vendime të nxituara. Dëgjoni në vend që të veproni, duhet të jetë moto juaj këto ditë. Erdhën tek Kujori. Sa më shpejt jetë e mundur, përpiquni të merreni me të gjitha situatat që nuk janë të drejta. Në funksion të vitit 2021 mund të ketë një kthesë të madhe. Dhe Peshqit, ditë interesante për ata që dashurohen ose kërkojnë lajme. Për çiftet që e duan vërtet njëri tjetrin, do të ketë një zgjidhje të rëndësishme për të bërë.